Po partit shqiptare që janë në koalicion me Miçkovskin, pra koalicioni vlen, cili është qëndrimi i tyre, sepse në këto tre adresime në letër, zoti Ahmeti, duam apo s'duam ne ka të drejtë, sepse në marrëveçjen e Ohrit, këto treja kanë qenë të nënshkruara, apo jo? Pikrisht kështu, jo më larg se para një gjysmë ore njëri prej eksponentëve të lartë grupimit politik vlen zëvendës kryeministri i parë Izet Mexhiti ka refuzuar të komentoj letrën e parë dhe për hir të së vërtetës zoti Ahmeti para ditën e sotme i ka drejtuar një letër prafërsisht me theksime të ngjashme edhe shefit të ekzekutivit Maqedonas Kristian Miçkovski. Ky i fundit, por edhe zoti Mexhiti para ditën e sotme nuk kanë bërë ndonjë prononcim më të qartë lidhur me këtë. Zoti Miçkovski tha se ende nuk ishte në djeni me letrën që i është dërguar edhe atij, por sidoqoftë shqetësimet e ngritura nga zoti Ahmeti flasin se mund të kemi një rritje tensionesh në të ardhmen, pikrisht për shkak të një kursi, do thosha, të ri të qeverisë në Shkup, kur është fjala për atë që zakonisht emërtohet si stabilitet, si qëndrueshmëri e brendshme dhe raportet ndëretnike në radhë të parë maqedonar-shqiptare, shqiptaro-maqedonase i japin vulën për të mirë o për të keqë stabilitetit të këtyre raporteve. Xhezairi, kur thot në letrën e tij, ndër të tjera, Ali Ahmeti, që prek atë që quhet ndalimin e identifikimit etnik në institucionet shtetërore, por dhe formimin e një qeverie pa përfaqësim të drejtë etnik, çka do të thotë që kjo pa përfaqësim të drejtë etnik do të thotë që në qeverinë që është formuar në Maqedoninë e Veriut, përfaqësuesit, le të themi, që kanë shumicën, pavarësisht se sot janë opozit, është BDI-ja Ali Ahmetit, apo jo? Është BDI e zotit Ahmeti është ashtuquajturi front evropian në ballë me BDI e zotit Ahmeti që në raport me grupimin politik vlen që do rikujtuar se e pati para zgjedhjeve dhe gjatë formimit të qeverisë edhe mbështetjen e Prishtinës zyrtare saksisht kryeministit Kosovës Albin Kurti, nuk ja dolën të mundin në parlamentare frontin evropian, ndërsa edhe në zgjedhjet prezidenciale, kandidati i frontit evropian Bujar Osmani, që dërgje ishte ministeri punëve të jashtme, doli me një epërsi goxhat të thellë në raport me kandidatin e grupimit politik vlen që ishte e mbështetjen e zotit Kurti, krye bashkiakun e drejtëshëm të Gostivarit, Arben Tarabari, cili aktualisht është minister i shëndetësisë në kabinetin e kryeministrit Miçkovski. Xhezairi, në rast se shfuqizohet ligji për përdorimin e gjuhëve, mund të kemi rikthimin e tensioneve të para shumë viteve në Maqedoninë e Veriut? Pa diskutim për shkak se në gjykimin tim kujtoj se qeveria e re me shumicë dërmuese maqedonase si duket më shumë ndikuar nga modeli serb në trajtimin e çështjeve ndëretnike rezulton të jetë goxha e trimëruar se do t'ja vë pikën mbi i, kur është fjala për çështjet që kanë të bëjnë me realitetin ndëretnik këtu, paçka se ky kurs ashiqare dëmton popullatën jo maqedonase dhe sidomos shqiptarët e këtushëm, për shkak se edhe me ligjin
për përdorimin zyrtar edhe të quhës shqipe, por edhe me abrogimin, me shfuqizimin e të ashtuquajturit balansues, një ligje që është shfuqizuar nga gjykata kushtetuese dhe në dhjetor, duket se sipas paralajmërimeve të kryeministrit Mickovski, 2-3 nene pikrisht që kanë të bëjnë po? Me përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, do të abrogohen po nga gjykata kushtetuese dhe natyrisht se kjo është një suhi serioze për raportet edhe ashtu të prishta ndëretnike prej se ka ardhur kjo qeveri. Rikujtoj teleshikuesit tuaj se raportet ditore edhe nga Ministria e Punëve të Brendshme flasin për incidentet të karakterit ndëretnik, gjë që për hir të së vërtetës krahasuar le të themi me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar rezultojnë të jenë shumë më të shpeshta. Zëzairi, unë të falenderoj, ishte kënaqësi si gjithmonë. Falenderit. Gjithë mirat.